Mirëmbrëma të gjithëve. Jeni në Euronews, është e shtunë, ora është 20:00. Duke nisur nga mbrëmja e sotme, duke vazhduar edhe ditën e nesërme, çdo fundjavë në ekranin e Euronews, në orën 20 në prime time, ne do të jemi bashkë gjatë gjithë sezonit televiziv në një logo të re, që titullohet Review. Besoj të gjithë ata që e kanë ndjekur gjatë gjithë këtyre ditëve transmetimi, promon, me të cilën ne jemi munduar t'ju shpjegojmë pak o t'ju lëmë të kuptoni përmbajtjen e programit, nëpërmjet në mënyrë metaforike, jemi munduar t'ju lëmë të kuptoni se çdo ngjarje ka nevojë për të gjitha këndvështrimet. Se çdo gjë që ne besojmë se është e vërtetë për momentin, gjithmonë mund të vihet në dyshim. Se duhen dëgjuar të gjitha palët dhe duhen parë të gjitha faktet përpara se të dalim në konkluzione të gabuara. Këtë do të bëjmë çdo fundjavë në prime time në mbrëmje, të shtunën dhe të dielën me Review në Euronews, duke nisur që nga sot. Do të marrim kryesisht në fokus ngjarjet më të rëndësishme të javës. Dhe nëse flasim për këtë javë, sigurisht ajo ngjarje që ka mbledhur më shumë vëmendjen e publikut është ende një ngjarje pasqaruar, një ngjarje për të cilën është folur përdit, për të cilat palët janë munduar të japin versionet e tyre, por duket sikur ditë pas dite, orë pas ore, ajo po bëhet më e plotë. Dhe është pikërisht ngjarja ku ka humbur jetën 32 vjeçari Lear Kurti, një person i cili pak ditë më parë është arrestuar, le të themi, ndaluar nga policia e kryeqytetit, nga patrullat e policisë, dhe më pas ka rezultuar që ka humbur jetën në ambientet e komisariatit nr. 3. Kjo është pyetja që ne do të mundohemi t'i japim, le të themi, një përgjigje sot. Kush e vrau Lear Kurtin? Sikla.